Ashtu si kur se anonçova dhe pak më herë, do të shkojmë sërish te Partia Socialiste, është Erjon Velia i cili po mban një fjalë. Të përkushtuar, që pavarësisht rangut, pavarësisht emrit të madh që kanë, pavarësisht detyrave, kanë qenë aty deri në sekondën e fundit një model i shërbëtorit publik. Ju jam kaq mirënjohës deleguarve dhe me zipres që të bëjmë punë të tjera të mrekullueshme në secilën prej njësive, e sigurohemi që çdo shqetësim, çdo merak, çdo problematik të gjej zgjidhje duke filluar nga nesër. Ju falenderoj nga zemra. Sot dua të falenderoj skuadrën tonë të mrekullueshme të patronazhistëve, të atyre që sigurojnë që ne dim hallet e çdo dere, të çdo adrese, të çdo rrugice. Ju falenderoj shumë. Ashtu si e tha dhe kryeministri, vetëm aftësia për të pasur në nivel kapilar, vesh për të dëgjuar, sy për të parë, mendje për të zgjidhur problematika, zemër për të rrahur me nevojat e komunitetit, këto janë, ky është çelësi fitores tonë, këto janë formulat e fitores tonë. Ndaj dhe patronazhistëve i falenderoj me gjithë zemër edhe shpresoj që keni pasur pak kohë të rikuperoni me gjumin edhe me familjet tuaja. Këtë herë për herë të parë ne futëm një koncept të ri, koncepti i aktivistit, çka e bëri secilin prej nesh një aktivist digital. Kur shikonim kundështarët tanë që harxhonin pa fund para për të mbushur stadiumin që në pjesën më të madhe ishin mboshtë dhe shumica e mitingjeve tona, shumica e tubimeve tona, kaluan në një nivel që koston e kishin zero, po impaktin e kishin maksimal në hapësirën digitale, aktivistët tanë të mrekullueshëm meritojnë një super punë për betejën digitale, një super falënderim për punën në betejën digitale të jashtëzakonshme që kanë bërë. Ata që e kanë bërë këtë parti jo vetëm me zemër të madhe, jo vetëm me numra të mëdhenj, jo vetëm me fitore të mëdha, po e kanë bërë këtë parti me një inteligjencë të madhe dhe me një aftësi për të procesuar pafund informacion, janë të gjithë teknikët tanë të IT-së, të sondazheve, të focus grupeve, truri që kemi në katë dytë dhe që merret në mënyrë sistematike për të përdorur të gjithë instrumentat e shkencës dhe për t'i vënë në përdorim të fitores sonë dhe të punës sonë që pason. Ndërkohë, e di që nuk kanë mundur të jenë të gjithë këtu sot, janë disa që janë akoma në krye detyrës, janë numërusit, janë vëzhgusit, janë kryetarët e OSV-ve, janë ata që në 1/3 e njësive që janë ende për të numëruar, janë ende në krye të detyrës, t'ju japim një brohorim të fortë atë gjënë në qendrat e numërimit, vazhdoni shërbeni deri në fund, sepse ne duam që të respektohet çdo votë, ne duam të lexojmë çdo vendimarrje, ne duam që të porulemi me respekt për ata që na kanë votuar, po duam që të mbajmë shënim dhe ata që kanë një mendim ndryshe nga ne. Për numërusit, vëzhgusit dhe ata që janë ende të përfshirë në procesin zgjedhor, ju lutem vazhdoni deri në fund me dinjitet, me respekt siç keni vazhduar deri tani dhe ne ju jemi pafundësisht mirënjohës. Më tej dua të falenderoj ata që prodhuan fitoren tonë. Dua të falenderoj 300.000 votues Tiranës që pavarësisht se dita ishte me shi, pavarësisht se për 3 orë patëm problematika në shumë qendra votimi, pavarësisht se disa ishin smur dhe shkuan me barel, pavarësisht se disa ishin me paterica apo me karrige me rrota, pavarësisht se disa ishin me pacemaker apo ende duke kaluar situata të vështira prej një smundje, ju falenderoj me zemër. E konsideruam votën e shenjtë, ditën e shenjtë dhe e shfrytzuam si një mundësi për të folur fort edhe për të folur qartë. Faleminderit 55% të Tiranës, votuesve të saj, që na dha një mandat të qartë, folëm thjellët, na dha një mesazh të pastër, na dha një vendimarrje për një Tiranë që në shumicën ndërmuese të saj do që të eci vetëm përpara, do që të vazhdoj punët që janë nisur e do që Tirana të bëhet gjithmonë më europiane dhe të vazhdoj të jetë motori i zhvillimit në Shqipëri. Kjo fitore nuk më ngjitin në qiell. Përkundrazi, më uli në tokë si asnjë mesazh tjetër, si asnjë votë tjetër. Ndaj edhe sot, jo vetëm që i falenderoj me zemër për këtë akt, po ju premtoj për ulësi, modesti, një kokë të ulur dhe mëngë të përveshura për të ecur përpara. Tirana na tregoi shumë qartë se më shumë se sa gishtin, kërkon një dorë të shtrirë dhe një dorë të shtrënguar. Më shumë se sa të folurit mbrapsht, kërkon që të flasim drejt e të shohim njerëzit në sy. Tirana tregoi që më shumë se sa ata që përçajnë edhe hapin gropa plagësh, preferoi ata që mbjellin në gropa pemë dhe që i bashkojnë njerëzit me dashuri edhe me punë. Sot,
Dua të falenderoj dhe ata që mendojnë ndryshe nga ne. Edhe t'ju them që vota juaj nuk është e kotë. Kam takuar ose kam folur me shumë demokrat të pezmatuar, të mërzitur, të trishtuar, që dhe kësa herë nuk fituan dot. I them të gjithë demokratve, do t'jem dhe kryetari juaj, do t'ju shërbej dhe ju me përullësi, si që administrata jonë ju ka shërbyer gjithë këto vite, pa i ndarë njerëzit në të majtë dhe të ndjathë, pa i ndarë në tanë dhe të atyret, duke u siguruar që në shkolla tona, në parqe tona, në rrugët tona, në sheshe tona, si ky shesh i bukur Skënderbej, cilësia, shërbimi ofrohet për gjithë njësoj, të majtë dhe djathë, pas një dallim që të sigurohemi që nga Tirana nuk del asnjë humbur. Por posaçërisht, dua të falenderoj ata të djathë që nuk pranuan që zgjedhjet lokale, zgjedhjet për pastrimin e ndriçimin e qytetit, zgjedhjet për shkollat dhe për kopshet të ktheheshin në zgjedhje pro dhe kundër Amerikës. Një pjesë e madhe e miqve tanë, komshive tanë, krushive tona, e shokëve tanë, atyre me cilët ne bashkëtojmë në këtë qytet, që janë të djathë, zgjodhën që të mos e kthenin këtë në një betejë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo se u bën socialist, por se zgjodhën që të mos përdoreshin mish për top kundër aliatëve tanë strategjik. Një pjesë e madhe demokratëve refuzuan të merrnin pjesë në votime. E lexojmë dhe mesazhin e tyre. Refuzuan të ishin dasmor apo të ishin krush në martesën e Saliut dhe Tilirit. E lexojmë dhe mesazhin e tyre, ndoshta nuk do të bëhen kur socialist, por i respektojmë që folën fort dhe i dëgjuam shumë qartë edhe ata vëllezër dhe motra demokrat. Sot dua të falenderoj posaçërisht kryeministrin ton Edi Ramën, i cili na e bëri më të lehtë këtë fushat, duke na treguar që qeveria është aty për të ndihmuar njerëzit, qeveria është aty për të ndihmuar bashkitë në situata të jashtëzakonshme, siç ishin tërmeti dhe pandemia, kur ne do ta kishim të pamundur pa dorën e qeverisë. E di që ka nga ata djathtë që besojnë tek dora e padukshme e tregut si zgjidhje për shumë problematika, ndërkohë ne të majtët besojmë fort tek dora e dukshme e shtetit. Dore e padukshme e tregut nuk do kishte gjetur as vaksinat, as do kishte ndërtuar shtëpitë dhe shkollat e reja. Qeveria Edi Ramës edhe socialistët treguan që për bashkit janë alianca kryesore. Janë ata që janë me ne në ditën e tërmetit, në orën 4 pa 6 minuta kur bie fatkesia, janë aty në ditët e karantinës dhe janë aty në ditët kur ringrihemi më të fort, më të dashur, më të bashkuar e më të mirë me njëri tjetrin, siç jemi sot. Në finale, dua të falenderoj familjen time dhe duke falenderuar familjen time, Ajolën, Kain, nëna tonë, dua dhe të falenderoj, ashtu si bashortja dhe djali im, më kanë pritur prej ditësh që ti je më prezent, kjo ka qenë vërtet për gjithë familjet tuaja. Ndaj dua t'i falenderoj ata me zemër që ju dhan borç në fushatën tonë, kohën tua, njerëzit e tyre dashur. E di që se cili prej jush ka njerëz që i kanë pritur në shtëpi, këto muaj të fushatës i kanë pritur me padurim në orët e vona, kanë dëgjuar çuditëra dhe akuza nga më të ndryshmet, dua shumë që t'i falenderoj ata. Një pjesë e rëndësishme e familjes suaj ishte tek familja jonë për të siguruar këtë fitore dhe jam i lumtur që do të kthehen në shtëpi me një fitore për fëmijët e tyre, për familjet e tyre, edhe për gjithë familjet e Tiranës sonë të madhe. Por dua që të përdor këtë mundësi nga selia e partisë sonë, nga selia e familjes sonë, nga selia e bashkësisë më të madhe politike, t'i shtri dorën e bashkëpunimit të gjitha tyre që kandiduan për bashkinë e Tiranës. Dua t'i shtri dorën e bashkëpunimit Belindit, Arlindit, Ronaldit, Rolandit. Dua t'i shtri dorën e bashkëpunimit Markos, Lajles. Ne nuk kemi armiq, jemi gdhirë në të njëjtin qytet, kalojmë në të njëjtat rrugë, do të kemi të njëjtat probleme. Shpresoj shumë që ta pranojnë këtë ofertë, që të bashkëpunojnë, mos të hymë në një këshill bashkiak ku vazhdojnë avazi vjetër i përçarjes dhe indasisë. Ne nuk kemi nevojë për tjerë në këshill bashkiak, por kemi dëshirë që të bashkëpunojnë me tjerë në këshillin bashkiak. Falë mbështetjes së jashtëzakonshme që na kanë dhënë qytetarët duke votuar logon e Partisë Socialiste për këshillin bashkiak, ne sot kemi edhe një shumicë vendimtare në këshillin bashkiak. Një shumicë që na lejon që këtë vizion, këto premtime, këto projekte të vazhdojmë të çojmë përpara. Ne nuk kemi nevojë në sensin e numrave për vota të tjera në Këshillin Bashkiak, por kemi një dëshirë shumë të madhe që të bëjmë një fillim të ri, të fillojmë një rrugë të re, të kemi një traditë të re.
ku nuk vazhdon më kënga e Ilirit dhe Saliut, tani e përkthyer në Këshillin Bashkiak, ku për nevojat e qytetit, për ndërtuar ato shtëpi që ende presin të ndërtohen për tërmetin, shkolla, kopshe, çerdhe, rrugë që ende presin të shohin dritën e zhvillimit, ne ta gjejmë këtë frymë bashkëpunimi e t'japim një mesazh nga Tirana që pavarësisht diferencave, kemi më shumë gjëra që na bashkojnë se sa gjëra që na ndajnë. Dhe asnjëri nuk ka dyshim për pluralizmin në Shqipëri dhe pse ka një forcë vendimtare që është Partia Socialiste. Ndaj, si që kishim 6 kandidat, kishim dhe 36 parti që kandiduan. E disa prej tyre do të kenë vota në Këshillin Bashkiak. Me zipres që të shkruajmë një kapitull 3 të politikës në Tiranë, të një Tiranë që ecën përpara dhe e bën këtë me bashkëpunim, me solidaritet edhe me syt nga ardhmja. Ndërkohë doja shumë, duke qenë se kjo është një fitore e një skuadre të jashtëzakonshme, për cilën unë jam i bekuar që kam punuar me ta, doja shumë që në pak minuta secili të kishte mundësi të bënte një përshëndetje në emër të njësisë që përfaqëson, kështu që do të ftoj me radhë secilin nga deputetët, po dhe shtabin kryesor të asaj njësie, sepse çdo njësi ka veçoritë e veta. Jam habitur se si në njësitë që janë debatuar më shumë, në njësitë ku ne kemi pasur më shumë konfliktualitet nga kundërshtarët tanë, në njësitë ku janë ngritur më shumë akuza, ne kemi pasur dhe rezultatet më të jashtëzakonshme. Më dëgjoni vetëm një sekondë. Vetëm për një analist vogël. A ju kujtohet gjitha i sherr në kombinat? Kemi pasur me Monikën dhe Ilirin mbi 22 gjyqe bllokimi, mbi 22 gjyqe bllokimi për të bllokuar të gjithë operacionin tonë të rindërtimit të kombinat, për të penguar pallatet e reja, për të penguar shkollat e reja. Ne në kombinat kemi pasur historinë e sukseseve tona, por histori si kjo sot me 60% fitore nuk e kemi pasur kurrë. Ju kujtoj të gjithë debatin që u bë në Baldushk, një debat i jashtëzakonshëm Baldushk, a thua se çfarë kishte ndodhur për një ndërtesë ku gjysmën e kishte Bashkia e gjysmën tjetër një militant i Partisë Demokratike kishte kthyer në stall, në një stall lopësh që fundja fundit prona e tij private pavarësisht si ishte dhënë dhe e kemi folur me Fridën. Frida ishte shqetësuar atëherë pse gjithë vëmendja ishte ke Baldushku. Thash, Frida, qytetarët në Baldushk e dinë si është historia. Çfarë është shtetit, është bërë lule, po dhe ajo e privatit një fasadë donte, pavarësisht si ishte privatizuar, dhe thash që njerëzit i dinë gjërat më mirë se gjithologët në Banaqe, dhe 67% votoi Baldushku për Partinë Socialiste dhe për punën tonë. Shumë veta ishin shumë shqetësuar që për te kombinatit gjitha i blokim që kishtë ndorë të kastiri, gjitha to trazira që kishtë ndorë të kastiri, e shofë që Plarendi është këtu mes nesh, do të kishin një kosto për Partinë Socialiste, të gjitha to shqetësime që usollën prej blokimit të autostradës, pasta historia shkollave ku gjithashtu u blokuam nga një zonë që s'kishte toka për komunat, por, si që thosha Plarend, astiri di fare mirë kushe menaxhonte, e di fare mirë kushe blokoj rrugën, e di çfarë bëm transformimi bëm me Ujësjellësin, dhe ne në Astir, në lagjen 14, kemi pasur rezultatin më të mirë të mundshëm me 54% në historinë e një zone tradicionalisht djathtë dhe ngarkuar me problematika. Të gjithë e mbajnë mend se si u përdor 5 maj, u përdor në një mënyrë abuziviste, nga ata që bllokonin rrugën, nga ata që bllokonin ndërtimin, nga ata që ishin kail t'i lilin njerëzit poshtë ngrehinave, vetëm që 5 maj të mos zhvilloj. Ne kemi sot një rekord në gjithë Tiranën, në 104, po sidomos në zonën e 5 majt edhe të Bregut Lumit. Ju kujtohet se si në Laprak ka qënë e pa mundur, ne kemi qënë forcë 2 ose forcë 3 do njerë, gjatë viteve të vështira të opozitës. Sot jo vetëm jemi forcë parë në 111, po për herë të parë jemi bi 51% në njësi 11, në gjithë zonën e Laprakës, Treshit, Kodërkamzës. Dhe në finale, se cila njësi ka ato veçoritë veta, në finale, ose dy njësi kam finale, zemra Tiranës, që ka qenë bastioni i kundërshtarëve tanë, me Mimin edhe gjithë kolegët aty, ne kemi dalë jo vetëm forcë e parë, po kemi thyer një rekord aty ku kanë lindur drejtuesit historik të djathës. Sot mund themi që zemra Tiranës
ka pasur një rezultat të jashtëzakonshëm. Ditën e fundit para zgjedhjeve e mbani mend skandali ose histeria u zhvendos në Zallherë. Vajtë aty zoti Meta, zoti Berisha, kandidatët e kthyen Zallherrin në një sherr pa sens, pa arsye, në një dram nga hiçi, në një stuvin gotë, siç i thon. Njerëzit të gjithë pristin, patjetër, një siton model 205 që vazhdojnë të jenë model, ato që janë bastionet Partisë Socialiste, po kush e kishte menduar që në Zallherë ne do të fitonim 72%. Ndaj, kush mendon që njerëzit nuk din dhe njerëzit nuk kuptojnë dhe gjithologët në për televizioni i din gjitha, s'kan kuptuar gjë akoma dhe s'kan parë gjë akoma. Njerëzit din, njerëzit kuptojnë, njerëzit vendosen dhe njerëzit duan që Tirana të eci përpara. Ndaj pa humbur kohë, një surprizë e jashtëzakonshme nga Njësia 1, dua të ftoj Shalcin edhe skuadrën e Njësisë 1. Njësia 1, një njësi që mendoje se do të kishte problematika të jashtëzakonshme nga fakti që ishte bërë zjerimi i lanës, kalon autostrada, ka pasur shumë prishje, shumë problematika urbane. Dhe ja ku jemi sot, Njësia 1 na ka sjell një fitore me 56% për të na thënë se e mirë kuptojnë zhvillimin, e duan urbanizimin dhe e mezipresin avancimin e kauzës son për të urbanizuar Njësinë 1 e për të çuar gjithmonë e më përpara. Shumë faleminderit Erjon dhe realisht ka qenë fushata ime e 7. Por them me bindje që ka qenë fushata jon më e bukur, më e qetë dhe me rezultatet më spektakolare. Teksa në mëroheshin votat, ju e dini mirë që komisionerët fillojnë edhe familiarizohen me njëri tjetrin. Numërusit, vëzhgusit po ashtu. Ende më kumbojnë në vesh fjalët e demokratit fanatikë.